Është shtyrë për mënjes të 7 prill gjykimi për lëndën Titanic 3. Seansa gjyqësore ishte caktuar për sot dhe në bankën e të akuzuarve duhet të uleshin dy funksionarët e lartë të BDI-s, Eju Palimi dhe Ismet Guri. Shkakja anulimit të seancës ishte mungesa e akuzuarit kryesor Eju Palimi, i cili siç informuan avokatët e tij si koordinator i grupit të deputetëve të BDI-s, ndodhet në udhtim zyrtar në Shqipëri. Dy bashkëpartiakët e Partisë Ahmetit speciali e akuzon për ndryshimin e proces verbaleve me heqjen dhe futjen e votave në kutit e votimit në raundin e parë të zgjedhjes së kryetarit të komunës në Çair para 5 viteve. Prokuroria speciale publike në akt akuz thekson se Ismet Guri, si antar i komisionit zgjedhor komunal në Çair, e ka urdhëruar kryetarin e këshillit zgjedhor ta korrigjoj proces verbalin për votim. Në modifikimin e votave të fituara ka marrë pjesë edhe Eju Palimi. Prokuroria speciale publike kërkoi paraburgim për Eju Palimin dhe Ismet Gurin. Këtë masë justifikuan me faktin se dëshmitarët e tyre janë të friksuar nga Guri dhe ka mundësi që të pandehurit të ndikojnë të dëshmitarët. Gjykata penale e kishte refuzuar propozimin, ndërsa gjykata e apelit e vërtetoi vendimin se nuk ka kushte qalimi dhe Guri të përfundojnë në paraburgim.